Përshëndetje, jam profesor Qethje. Sot do ndaj me ju një qethje nga akademia jonë. Atëherë si fillim do fillojmë me zerën e makinës dhe bëjmë harkun për qark kokës. Pasi mbarojmë me harkun e zerës, vazhdojmë me 0.5-ën një gishtë, që është makina me levën ullur deri në fund. Pasi mbarojmë me 0.5-ën, vazhdojmë heqim vizën që gron 0.5-a, cilën e heqim me 0.3 deri në gjysmë dhe 0 në fund. Tani do i vendosim numri 1, edhe i ulim levën që bëhet 1.5. Te kjo duhet kemi pa kujdes se duhet kemi gjithmonë medaljen e makinës. Në mënyrë që mos krijoj viza shumë theksuara lart. Tani do mbyllim levën dhe do punojmë pa shkuar deri lart, ku përdorim 1.5-ën pak më poshtë, në mënyrë që të tollojmë edhe pak të vizën. Edhe te kjo, po ashtu do përdoret gjithmonë këndi medalje. Tani do përdorim ndërmjetësusin e vogël, e cilën ndërmjetësusi do përdoret vetëm për të hequr këtë vizën që ngel në fund. Pra do përdoret i hapur dhe i mbyllur vetëm për të përshtatur këtë vizën. Mi që kemi parë shumë berbere që e kam problem të përdorin kërë makinën, pjesën lartë pa e bëjmë me kërë makinë. Gjithmonë levën duhet të mbajnë të hapër, dhe vetëm mbajnë të ndjenë. Tani do presim flokët lartë. Me që klienti e ka flokën e rallë, do mundohemi ta përshtasim, i presim vetëm majën. Si fillim presim pjesën qendrore, në të cilën do pyesim edhe klientin me pasqyrë sa do t'i shkojtoj, pastaj vazhdojmë në anësore duke u orientuar me prerjen e parë. Gjithmonë do e mbajmë ullësusin e parë që mos ngatrohet për. Tani mbaruam pjesën anësore, do vazhdojmë me pjesën qendrore, të cilën një orientues e kishim kur pyetëm klientin, kemi dhe orientuesin anësor, pra kemi dy orientues.
Atë e mbarua mall me pjesën qendrore. Tani kalojmë tek pjesa e ancorës tjetër, cilën do e përshtasim gishtat që t'i japin formën që t'lidhet floku lart me hijen ancore. Tani mbaruam pjesën lart, dhe do mundohemi të përshtasim pak flokun ku klienti ka rënje. Tani do fillojmë të kryejmë hijen e mjekës. Gjithmonë se kemi lënë kur bëjmë zerën, duhet të orientohemi me një pjesë të veshit. Pra, bëjmë zerën. Pastaj vazhdojmë shkrirjen, cila është 0.5, siç është tekia lart, në këtë rast do e punojmë për poshtë. Pastaj bëjmë 0.3 deri në gjys, edhe 0.5 që ngellet pak vi. Tani do fillojmë me nishin. Si fillim do e përdorim të hapur. Pastaj të mbyllur pak më lart të hapur. Për të ullur pak volumin e mjekrës, mund të përdorim nishin e hapur brashë. Mënyra më e mirë për të shkurtuar gjatësinë e mjekrës është kërë makinë, sepse e përshtasim më mirë edhe e bëjmë aq sa duam të shkurtojmë ne. Pasi mbarojmë me hijen e mjekrës, vazhdojmë me vizimet. Vizimet si fillimi teksojmë me makinë. Pasaj bëjmë me briskë më ratën. Gjithmonë mirë ngisht e fiksojmë te klienti në mënyrë që mos na dridhet makina kur punojmë. Gjithmonë pare se të përdorim briskun, duhet të përdorim gjelin në mënyrë që briskut mos krijoj acarime në lëkurë. Tani do vazhdojmë me briskun. Gjithmonë duhet të mbajmë këndin e dorës në mënyrë që të mos e çajmë klientin. Të kujdesemi që vizat janë sa më drejt të konturave. Tani do bëjmë stilimin me tharse.
Tani do bëjmë stilimin me gel. U kam zgjedhur gelin Barber Time, sepse I bëj 70 ti lloj floku. Spider. Tërë kjo është përfundimi I qethjes. Shpresoj të na ndiqni në videot e rrallës, edhe të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube.